Partitë politike dhe shoqatat e diasporës kanë dorë për konsultim një listë me rregulla të shkruara nga KQZ-ja mbi votimin nga jashtë. Sipas draftit, emigrantët do të regjistrohen vetëm online përmes një aplikacioni të krijuar nga KQZ-ja, të cilin duhet ta shkarkojnë. Krijimi i llogarie të personalizuar në këtë aplikacion do të bëhet me tre elementë sigurie: skanimi i fytyrës nga kamera e kompjuterit ose telefonit, vendosja e numrit të identifikimit personal, si dhe vendosja e një kodi të cilin KQZ-ja do t'ju dërgojë personalisht në telefon ose në email këtyre votuesve. Më pas emigranti duhet plotësojë të dhënat e tij, si dhe duhet skanojë një pasaportë apo një kartë identiteti shqiptare të vlefshme. Votuesi nga jashtë duhet të provojë që jeton atë adresë të deklaruar, duke ngarkuar të paktën një dokument, siç mund të jetë një certifikat pronësie, një vërtetim banimi apo kontratë qiraje ose hua përdore në këtë banesë, apo ndonjë kontratë kredie për blerje banese, si dhe faturë për furnizim me ujë, energji elektrike, telefon apo internet. Dokumenti i KQZ-s lë hapësirë për të votuar edhe për emigrantët e palishëm apo për të cmurët. Do të pranohet për regjistrim çdo dokument i lëshuar nga një organ kompetent, i cili vërteton se zgjedhësi qëndron në institucion shëndetësor, pra spital, apo në ndonjë kamp emigracioni. Brenda 5 ditëve nga aplikimi, KQZ-ja do t'i njoftojë nëse regjistrimi i tyre u pranua apo nëse ka ndonjë gabim, duke ju dhënë një shans të dytë për korrigjime. Pas kësaj, votuesi hiqet nga lista e zgjedhësve në Shqipëri dhe do të shkojë në një listë veçantë zgjedhësish nga jashtë. Regjistrimet pritet të hapen në fillim të janarit dhe të mbyllen në fillim të marsit. Fleta e votimit do të shkojë emigrantëve në adresën e deklaruar, por ata do ta paguajnë vetë postën e kthimit votës në KQZ, e cila do të numërohet nga ky institucion dhe do të llogaritet në qarkun e origjinës në Shqipëri.